Mirë, jemi rikthyer në të transmetim të drejtë për drejt pas shkëputjes së vogël publicitare. Tashmë është koha për të gatuar. Receta e zonjës Vjollca janë gjithmonë duke ju pritur ju që edhe ju t'i bëni në shtëpi tuaja bashkë me ne. Zonja Vjollca, mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes. Po tash që ke futur në punë një. Po, ja që mos harxoj kohë me këtë pjesë. Numëroj çik sa vjeshtë. Prit tani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Atëre, një kuti komplet. Një kuti dhe ata. Kështu që jemi në rregull. Kemi 10 kokra vezë të plota. Jo të ndara veç e veç. Do të bëjmë sot pandi spanj, revani me sherbet, pengjir. Pengjir i thonë korçarë. Ashtu? Po. Kur kemi qenë të vogla ne, se është një bërësirë që mund të shijohet edhe me sherbet dhe pa sherbet, po ne do të bëjmë me sherbet, i thoshim bukzarë. Buk çfarë? Bukzare. Bukzare, ta kuptoj. Se nga ishte kjo, nuk e di, po mbaj mend, kishte një privat aty ke shkolla dhe ne hanim me copa i bleqen me çaj. Po çfarë pa ham bukzare? Co? Ka pa rezultetin e vet, po është vërtet. Të bëjmë një ëmbëlsirë që ndonjëherë ambisave u goditet, ndonjëherë nuk u goditet dhe kanë pak problem këtë punë. Tani unë them që do të thoni goditet, sudel, herë del në sudel. U fryhet, su fryhet, me të fryrë. Sekreti është sigurisht ke vezët që duhet jenë të freskëta, por dhe ke temperatura me çfarë temperature e pjekin. Nëse ne do ta vendosim këtë ëmbëlsir në temperaturën 200 gradë ose 220 gradë, garant ju themon që edhe mua do të më prishet. Okej. Okay. Ti je ndezë mirë thënë? E kam ndezur, më ke thënë 170 gradë. Se ky kodi Da Vinci të ka 200 gradë për për mish 200 gradë për kështu, kështu që na i shikoj mirë se jo, 170 gradë janë futur në këtë proces të parë okay. Unë këto, çka janë to? Mish 170 gradë. Atëherë do para ngrohet furra 170 gradë, do ta lëm 10-15 minuta derisa ajo të filloj të fryhet. Pastaj mund ta rrisim edhe deri ke 180-175. Okej. Okay. Mbaret se keni ju. Kemi 10 lugë sheqer, 10 lugë miell. Këtu kemi 750 ml ujë. Mhm. 1 kg sheqer dhe 2 feta limon. Okej. Okay. Mund të aromatizoni me vanili, me çfarë të dëshironi ju. Po, kjo po, ajo është shumë fare pak sa të na kapin këto dy gishtat. Krip, kripa, që okay. Mbasi të filloj unë ti rrah vezët me rrahse elektrike, do t'i hedh mbas 2 minutave, kaq sa më kapin këto të dyja krip. Mm-hmm. Pastaj do të vazhdoj një rrahje gati duan fix 10 minuta që të rrihen këto, po shohim, derisa sheqeri të shkri. Unë kam zgjedhur sheqerin në e imët dhe nuk e di, mendoj që do të kem rezultat. Ja, ne të shohim. Të shpresojmë, po zëm gishtat. Kemë menduar dhe kur bëjmë recetën në dorë sotit. Okej. Okay. Shopi pak recetën. Pra, tasi është bosh. Po. Unë këtu do të vendos 10 kokra vezë. Në rregull. Ndjekim pak recetën edhe grafikisht në këtë moment, ta shohim pak bashkë, po bëjmë një revani me sherbet. Ju duhet 10 kokra vezë, ju duhen 10 lugë sheqer, pra 10 lugë gjelle sheqer, po 10 lugë gjelle miell ju duhen, ndërsa pra kjo është për pjesën e revanisë, ndërsa pra. Për sherbetin, 1 kg sheqer, 750 ml ujë dhe 2 feta limon për pa. Të bërë aromatizim. Pastaj, aromatizim me vanilje me çfarë të dëshironi ju. Mund t'ja shtoni pas dëshirës. Mund të vendosni edhe shkopa vanilje nëpër sheqer dhe kemi sheqerin gati për ëmbëlsira. Ja okay. Sa më kapin këto dy gishta, krip do t'i hedhun këtu dhe do vazhdoj ja rrahjen. Se mos harroj, kur unë të hedh miellin, asnjëherë nuk ta rra me rrahje elektrike, por me rrahje dorë. Druri ose okay. Me tel dorë. Në rregull. Tani do të ndihmosh çik për sherbetin. Po, më thuaj, çfarë duhet bëj? Do hedhim aty ujin e ftoht. Të gjithin. Po, të gjithin. Është fikse 750 ml. E ndezim. Po. Po sheqerin apo kur valoj? Jo, jo, bashk tani. Ah, tani okay, shumë. Po. Sa? Lukë komplet. Të gjithin? Po, të gjithin. Të gjithin, më kështë e marë malli. Të hidhja ka shumë sheqer. Po do bëjmë sherbet, mo. Po mos është shumë? Jo, jo e ke llogaritur ti, okay, më fal. 1 kg. 1 kg sheqer. E thita jo komplet. Pritse më kanë ngelur ca. Se po jo se më ka kap smundja jote mua. Nuk lëm un. Tani merr këtu dhe një 2 feta limon. 2 feta limon. Ja hedhim brenda. Dhe nga momenti që sherbeti do të fillojë të zjejë, e trazojmë një çik që të shkri sheqeri. Po.
do ta lëm 5-7 minuta, jo ta bëjmë ashtu karamel të trash, se pastaj ndodh ajo që ne na karamelizohet ëmbëlsira, na bëhet kështu sheqerose. Po. Shumë drejt. Pra, 7 minuta pasi fillon edhe merr val. Po dhe 5, më 5, po i patë këto masa janë rregull. Ja. Të heqim këto bërthamat. No, shumë të thjesht nga. E thjesht fare, ma. Pra ndaj zhjula unë të thjesht që ta bësh dhe ti në shpi. Po pra, në unë... Në fakt mora shkasë, që the, ishim një ditë, morëm një pëndespanje, s'na goditi, si shte e mire, nuk ka eshe, ku kështë shkuar në një lokatë, e? Ashtë pëse mu sa bëju, ta mësoj bjallit në shpi vetë. Janë vështira këto pëndespanjerat? Shiko, nëse ne nuk e hedhim masën e mjëllit, si që duhet, ja, tani do numëroj unë lugët me sheqer. Bërë të gjatë një lukë. Po. Kishim pra 10 kokra vezë. Po. Tani. Ja, kujdes. 10 kokra vezë, beata. Sigurisht. Se është rëndësishme kjo. Kam këtu. Se janë masat. Po, po. Kam halin që janë vezë të bolshme. 10 kokra vezë, këtë drejt, beata, sepse janë shumë cilësore dhe që mendoj, do të më realizojnë recetën si shduhet. Nuk e diskutoj. Tani mos më ndërprit se nuk numërojmë. Jo, më fajnë. Një. Te ke vetë një muaj. Dy. Dy. Tre. Katë. Pesë. Gjashtë. Shtatë. Tetë. Nëndë. Ja. Gjerma në sa. Dëgjo. Tani, lukët me mjellë, nuk duhet janë këshumë me kapullë, se ndryshe pasaj bëjmë bukë. Nuk bëjmë pandespanë. Tani do t'i rrahim vezët, si që patë, unë kësha zhjithu një sheqerë, që ishte shumë i imët, të po tjetë që aji sheqeri trash, na duhet më shumë kohë, që jo se ka në një filozofi tjetër. Shiko vezët, me njëherë, sa i hodha unë, fillojnë e rrisin volumin gogja. Ja, ta për këtu? Po, vëdo se për më mirë. Starin, oke, kajtë, se më regullë. Jo, mi jemi, oke, që ka emrin? Kabuli. Po, bravo. Ja se duket, shumë bukur duket madje. Këtu do të dyfishohet, madje të refishohet nëse vezët janë cilësore. Dhe vezët tani është e verdhë, kur të filloj të shkri sheqeri, fillon e zbardhë. Zbardhët nga sheqeri normalisht. Tani ti do vazhdosh me këtë proces? Po, unë do vazhdoj me këtë proces dhe sa të vendosë dy gishtat, dhe kur ti hapë gishtat, të më bëjtë si qam qakiz, jo të tjetë me kokrizë. Oke, shumë i atër. Shiko, po si kur të shojmë një klip në këtë momenta, apo shojmë pasaj? Ke një proces rraje tjetër se duha të menagjohet? Jo, kam rraje tjetër. Oke, atër. Do ndjekim tani një klip, pra, jemi fiksë në kohën e durë, sepse me që jemi duke realizuar recetën e parë, edhe që mos bëjmë edhe zhurmë, edhe që ju të informoheni, se shumë rëndësishme. Kjo do ndjekim një klip informues për vezën. Ju e dini që veza ka veti fantastike. Është e jashtëzakonshme, është një ndër burimet kryesore të proteinave që ekziston sot për sot në pjesën e ushqimit, pra në botë. Kështu që ndjekim informacionin për sa i përket vezës e më pas rikthehemi sërish për të vijuar më tej me recetën e parë ditës së sotme, një rebani fantastike dhe shumë e thjeshtë për të realizuar. Veza fal vlerës biologjike që ka në prëndësinë e saj, përfaqëson një ushqim të veçantë për njeriu. Prodhimi i vezëve gjatë dy dekadave të fundit ka patur një rritje të ndjeshme, çka lidhet me dëshirën e madhe të konsumatorëve për të marrë ushqime me vlerën biologjike të lartë. Mendohet që njerëzit filluan të përdornin shpendët për vezë 7500 vjet para lindjes së Krishtit në Azinë Jug-Lindore dhe në Indi. Është shumë interesant fakti se në Romën e Vjetër njerëzit i ruanin vezët duke përdorur një numër metodash, ndërsa vaktet i fillonin gjithmonë me një kokrë vezë. Romakët e thyenin lëvozhgën e vezës në pjatë për të parandaluar fshehjen e djallit brenda vezës. Të ushqyeshme dhe të shumë anshme në përdorim, vezët përmbajnë vitamina, minerale, yndyrna dhe proteina të plota. E verdha përmban pjesën më të madhe të proteinave dhe vitaminave, yndyrnave e mineraleve, ndërsa e bardha përbëhet nga ujë dhe pak proteina. Vezët mund të përdoren të zjera, të zhytura në ujë pa lëvozhë, të skuqura, të thyera ose të pjekura në omlet. Mund të shërbehen të vetme në një pjatë apo të jenë pjesë përbërëse e shumë pjatave, antipastave, ëmbëlsirave, biskotave, tortave e të tjerë. Në kuzhinë veza mund të përdoret për të bashkuar përbërësit e tjerë ose e shoqëruar me to. Përdoret gjithashtu për të lyer bukën dhe ëmbëlsirat përpara se të futen në furrë,
duke u dhënë atyre një sipërfaqe të lëmuar. Vezët mund të përdoren për ardhjen e brumit apo edhe për të trashur salca. Veza, përpara se të jetë një produkt i domosdoshëm ushqimor për njeriu, është mjeti i ri për të rritjes për vetë pulën. Pula dhe prodhimtaria e vezëve është kthyer në një industri të vërtetë. Veza përbën një qelizë të vetme dhe nga kjo lind një jetë e re. Natyra i ka dhënë vezës vendin e parë të pazëvendësueshëm për nga përbërja kimike dhe vlerat ushqimore që ka. Pavarësisht nga vlerat ushqyese, shumë anshmëria e përdorimit dhe shija e tyre e veçantë, vitet e fundit vezët e kanë humbur reputacionin e tyre për shkak të shqetësimeve lidhur me shëndetin. Disa vite më parë, përdorimi i tyre u paksua për shkak të kolesterolit. Kohët e fundit ky qendrim është rivlerësuar dhe autoritetet shëndetësore kanë treguar se 4 vezë në javë janë të padëmshme. Ka po ashtu një problem të vogël që lidhet me konsumimin e vezëve të gjalla ose të papërpunuara. Është një çështje e rëndësishme si në Amerikë dhe në Europë. Një sasi e vogël vezësh rezulton me salmonel, që dëmton shëndetin e njeriu. Rreziku është shumë i vogël dhe mund të eliminohet nëse veza zihet ose skuqet deri në 60 gradë Celsius përpara se të konsumohet. Duhet theksuar që vezët janë një burim i shkëlqyer i proteinave. Proteina e vezës ka një vlerë të lartë biologjike sepse përmban të gjithë elementët esencial të domosdoshëm për trupin e njeriu. Gjithashtu veza është një burim i të gjitha vitaminave B, si dhe ka sasi të mira të vitaminës D dhe C. Vezët përmbajnë mineralet më të rëndësishme që i duhen organizmit dhe kanë një kontribut të rëndësishëm në dietën e shëndetshme të njeriu. Veçanërisht vezët janë të shkëlqyera dhe shërbejnë si burim i jodit, që nevojitet për hormonin tiroidin, si dhe burim i fosforit që nevojitet për kockat. Te çdo vezë e zakonshme dallojmë lëvozhgën e vezës, ky membranat, të bardhën e vezës, të verdhën dhe diskun riprodhues. Lëvozhga e vezës, së bashku me dy membranat, zë rreth 11% të peshës së saj. Ajo është e formuar nga një membranë proteinike e veshur pothuajse tërësisht me lëndë minerale. E bardha e vezës përfaqëson 56% të peshës së saj. Është një masë albuminoze, më e hollë në pjesët që janë më afër lëvozhgës dhe përmban rreth 88% ujë. E verdha e vezës ka një formë sferike. Në sipërfaqen e saj ka një membranë të hollë që quhet membrana vitalin. E verdha është pjesa më e rëndësishme ushqyese e vezës, e domosdoshme për zhvillimin e zogut gjatë zhvillimit në fazën embrionale deri në ditët e para të çeljes. Ajo përmban rreth 16.6% protein me vlerë shumë të lartë ushqyese. Në vezë të freskëta, e verdha pas thyrjes së vezës në pijat ka formë të rregullt të një kupe, lartësia e të cilës arrin 6 mm. Me kalimin e kohës, kjo lartësi ullet deri në prishin e formës. Në këtë rast, veza është e vjetër dhe e ruajtur keq, prandaj nuk duhet konsumuar, sidomos nga fëmijët e vegjël. Në traditën shqiptare, veza ka qenë dhe është pjesë e rëndësishme në bankete apo dreka familjare. Jemi rikthyer ne, ndërkohë që bëjmë muhabet me njëri tjetrin. Ska gjë se kshu bëjmë muhabet. Ne jemi një familje e madhe, që edhe kur ju jeni duke ndjekur pjesën e materialeve që më falni se ke kufja ndonjëherë më krijon probleme, kur ju duhet të ndjekur edhe materialet që jeni përgatitur me dashuri kaq të madhe, ne informohemi, flasim me njëri tjetrin. Po çka ku kemi edhe ndonjë kështu. Po ndonjë hall, ndonjë gjë, pa si themi që të gjitha. Flasim njëri tjetrin, po. Marrim eksperiencë nga njëri tjetrin. Po. Do të thonë më shumë marr unë si të si ti jetë eksperiencë. Tani, rikthejmë edhe një herë vëmendjen për atë çfarë ne jemi duke realizuar në këtë pjesë të parë të programit. Pasi keni ndjekur dhe klipin i cili besoj ju ka informuar mbi vlerat fantastike që veza ka dhe madje edhe lëvozhga e saj, pse jo? Por në këtë moment ne po prapë me vezë jemi duke realizuar një recetë shumë të thjeshtë, është një ëmbëlsirë shumë e mirë dhe mbi të gjitha është shumë e lirë ekonomikisht dhe e thjeshtë për t'u bërë. Tani unë dua nga regjia nëse është e mundur të më japim pak edhe pjesën e grafikës, t'i lexojmë edhe një herë përbërësit që ambisa që janë duke na ndjekur të marrin recetën ashtu siç duhet, pra po bëjmë një rebani me sherbet. Për të realizuar këtë rebani me sherbet, sigurisht ju nevojiten 10 kokra vezë, 10 lugë gjelle sheqer, 10 lugë gjelle miell, ndërsa për sherbetin ju duhet 1 kg sheqer, 750 ml ujë dhe 2 feta limoni. Tani un kam përshtyt. Mos e avër më? Tani nga ky moment. Sa ta heq? E kemi me sherbetin. Po. Aha. 5 minuta. 5 minuta. 2 minuta ka që po. Po. 5 minuta dhe ta heqim. Sa është ora?
Ora është 8. 8. 9:08. E 13, e 14 që të 13 më kam tërës. A, ashtu, ha? Ti pas e të përveten si që kam unë si un të martën. Pa. Përgjithsisht. Okej. Okay. Shumë bukur. E, 14 e heqë unë me njëherë. Ndërkohë që sherbeti është duke valuar... Tani, kjo do dhe 2 minuta, që unë të plëfe 10 minuta. Mm-hmm. Po mirë, ndërkohë, a mund më të rëgosh një shkatë vetëm sepse edhe procesi i hedhjes së sherbetit, me që jemi tek sherbeti, tek brumi, është shumë i rëndësishëm, kanë dhe specifik dhe çantë? Mirë si e. Ha. Që të lexoj në mendje, ha? Nuk e di, je për analist. Jo, analist jam, se ka shumë në për drag. E mira e të mirave është që ne ta pjekim, në temperaturën 170 gradë gjithmonë. Po. Fillimisht. Dhe mbasi ta pjekim me nxjerrin. E ftohim. Do ftohim. Dhe sherbeti nuk hidhet ashtu i përvluar asnjëherë. Po derisa ne e vendosim gishtin si për kosin, po. Një çik më i nxehtë se sa kosi. Mm. Ha? Se kosi duhet i vakur, sa na i duron gishtin. Me thënë drejtën s'kam zënë ndonjëherë me gjithatë. Me të shkretët, çfarë kemi? Jo, shumë mirë, shumë mirë është të zëm kosin vet, a ku ta marrin, po. Pa. S'më ka rastisur, mos do të bini një kokë. Po, atëre, që ta dish, si eksperiencë, ngrojmë qumshin, evalojmë qumshin. Po. Është kush që do valohet, ftohet qumshin, dhe në moment që ti vendos gishin e vogël, deri sa ta duroj gishti, jo të jetë më i nxehtë, se më i nxehtë pritet. Po. Pastaj do të marrësh një çik qumësh të ftohtë, e ruan ose të ftohtë. Qumësh? Qumësh. E trazon në një filxhan, filxhan kafeje. Aha. Me një lugë, dy lugë kosë. Varet edhe sa qumësh do zësh kosë. Po, sigurisht. Dhe ti duhet dish një gjë që një kosë i zën vetë, sigurisht është më i. Oh, nuk diskutoj. Të nuk e diskutoj. Po. Dhe e trazon çik më të ftohtë. Me qumësh të ftohtë. Dhe trazon gradualisht. Pastaj e vën në një ambient të ngrohtë ose e mbulon në një batanie. Kanë qenë ca soba në mjetë e sinqe. Unë ashtu i kam pasë sobën. I vija një gazet ose një pecet. E vendosi aty dhe mbas 3 orësh e zbuloja kosi ishte zënë. Kaq. Tani më thuaj diçka. Se unë kam parë, kam hapur. Ha, se ikën kjo puna këtu. Mos e ikën, mos e ikën. Po. Çfarë? Jo, thuhet në një gjë kur zihet kosti se kam parë, kam dëgjuar se ku thuhet ca kështu ca. Për shembull. Ca fjalë, nuk e di. Jo, unë s'asim fjalë. Kam parë sigur. Ha? Kam pas parë gjyshin tim që ja bën kështu. E pra, i gjë, o, o, një gjë e bëni, po nuk e di se çfarë. Edhe ca fjala, ku di una, se si jo, fjalë, s'di unë, s'di recitime për kosin. Recitime për kosin. Tani, ne dimë recitime kujdes për me lugët me miell. Lugët me miell nuk do të jenë me shumë maj, do të jetë një lugë e zakonshme. Pra, 1, 2, 3. Me sitë. Po, duhet situr, asë nuk diskutohet. Unë e kam situr dy herë, por ja, e sita dhe njerë tjetër. Për mera. 2 apo 3? 2. Qa fletë më? 2, 3 më hova. Ja, që do. 3 apo 2? 3, okej. Tani, me një tel, ky është teli i vezëve, tel dorë, e trazojmë deri sa të përthithet mielli nga vezët. Fillon e bie çik. Si thashë, nëse vezët janë të mira, do të dyfishohet këtu, të refishua në vezët e pa. Po, shumë e mirë. Pra. Tani, tre. Si tre? Do jetëm edhe tre tjera? Po, jo, do të jetëm djetë në. Tre. Katër. Pes. Gjasht. Okej. Okay. Kemi dhe katër. Në bajmë në gjasht. Po, po, gjasht. Në gjasht. Vazhdojmë për sëri. Kemi bërë gati një tepsi. Po, e kemi lyer me pak gjallë. Ja të ke kemi. Pudrosur me pak miell. Po. Ja të tepsia. Sa vajti ora e 12, edhe 2 minuta për të lënë shërbetin, ha? Po. Ske që të radhojnë, nuk cik nësë. Jo, jo, kotë për aromë. Tani kemi dhe 4. Po. Se po hiqe qamet. 2. 3. 4. Fix. Nuk e diskutoj punën e gramaturës e këti. Jo, mund kam edhe një qik këtu, një maj luge, se i kam shtrirë shumë ato... Kujtë mjëllë, ja të kështë të marrë unë me njerë. Ja. Go, da! Se
se mu duk sikur ishte pak ajo. Okej. Pra i hodhëm, gjithsej, 10 lugë miell. Pra raporti, gjithmon i vezve është një vez, një lugë miell, një lugë sheqer. Po. Një vez, një lugë sheqer, po. Pastaj një lugë miell. Okej, rënditja është kjo, ama masat janë këto që sa po thamë. Po, po lugët, thamë, jo asë sod, absolutisht asë një gjë tjetërë, dhe gjithë sekreti është që duhet të shkrihet sheqeri mirë. Nëse nuk shkrin sheqeri mirë, për sërit jo mbëlsirë nuk na fryet. Tane, 14 vajte ora. E largojmë ato. E largojmë këtu. Dhe ndërkohë unë sjell këtë këtu. E hedhim tani kremin e përgatitur po. Në një tepsi. Kam frikë mëse kam shumë. Mëske për shumë. Po një s'ka gjë. S'kisha tepsi këshumë. Kaq. Do fryhet kjo totalisht? Tani, si që shikoni, kjo i ka një gisht e gjysë, dy gisht më pak. Mendoj që mos ta derdhe. E, këtë mëra kam unë. Diskutoj, ha. Vendose, vendose. Ta vendose. Atëherë, unë po shkoj ta vendos në furrë tani. Në themi dhe njëherë, për sa minuta do ta lëm në furrë? Ha, do ta lëm 30-40 minuta. Shpejt, mos e fto furrën. Nuk e kuptoj pëse jetë kështu si me dhunë, më butë. Jam i dhunë shumë. Jam i dhunë shumë e sobën. Ma caro nervat kësë sobat do njëherë. Po gjithësësi, 170 gradë. Pa. 30-20 minuta. Pa. Dhe ne do të shohim edhe gradualisht në base, nuk duhet t'ja ngrenë temperaturën, më the. Ja. 170, nuk duhet t'a lëvizim. Pa. Shumë mirë. Procesi parë pra ka përfunduar. Brumi është futur në furë për të pjekur. Shërbeti është bërë gati dhe shërbeti duhet ftohur. Ndërkohë, ndjekim edhe një recetën bashkë. Për 30 minuta këtu ka rënë temperatura komplet. Ne tani do të bëjmë të kundërtën. Po, po. Ne, po. Ëmbëlsirën e kemi të nxehtë. Po. Do ta lëmë të bjerë pak temperaturë dhe këtu do të hedhim të ftohtë. Okej, okay, pra njëra do të jetë ftohtë, tjetra do të jetë. Tjetra do të jetë nxehtë. Të ngrohtë. Edhe një recetën e ndjekim bashkë, recetën grafikisht për përbërësit që duhet për të realizuar recetën e parë për sotën, avanim me shërbet, 10 kukra vez, 10 lugë gjelle sheqer dhe 10 lugë gjelle miell, pra raporti 1:1:1, kështu i bie. Për një vez, një lugë sheqer dhe një lugë miell. Ndërko, shërbeti bëhet, duke patur këta përbërës, 1 kg sheqer dhe sigurisht 750 ml ujë dhe 2 feta limon. Këto janë përbërësit që ju duhet për të realizuar këtë recetë. Receta e parë ka përfunduar. Po, për recetën e dytë. Po. Kemi marrë ca makarona të konadi. Po. Të hapim që këta. Të hapim që shkeme të madje. Po. Konkilioni. Tani, edhe me dashme i majtë mund shqiparët edhe anë visat me mbajnë mund. Po, si të themi shqip? Me që këto janë transparente, edhe ato kanë fatin të shikoj, kjo që ka qëhet? Një guac. Guac. Një guac të madhe, po. Që ne do të mbushim. Këto mund të gatuhen, këto mund të bëhen salata, këto mund të mbushen me salatë, se që të mbushim në sot, po, por edhe mund të mbushen dhe të bëhen në furë me qëfar të dëshëroni ju. Kështu që unë gjysmën sot do t'i bëj si salatë, të mbushura, dhe gjysmën një ditë tjetër do t'i bëj në furë, sepse me një pako kemi fatin që të gatuajmë disa herë. Okay. Ma dhe unë do t'i hedhë me numër, mund të hidhen me numër këto. Po, pritë të dimojë unë. Po. I hedhëm gjithani në ujë. Po. Okay. Po, do hedhim që kryp njërat, e? Po, ja, ta rëkullojë. I zjedhim i qikë shumë. Të mira, mira, të mira. Të mira. Kuela shkrypë nuk tani. Ja, këto e kanë minutajin 16 minuta, pra ndaj unë po i vendosë që të zjenë që tani. Okay. Po. Pa kam edhe 2. 2. Edhe 3. 5. Nga 25. 25? Do i numërojmë 25-ta? Po 20. Okej. Të përtoj unë. Okej, në rregull, rregull, s'ka gjë, se ndërkohë unë po ju rekomandoj si gjithmonë pjesën e konadit me produktet italiane. Ju e dini shumë mirë që kulinaria italiane është një ndër kulturat ose kulinarit më të mira në botë, kështu që besoni tek produktet të cilat vinë nga atje, edhe produktet shqiptare. Por sidomos pastat një herë dhe gjathrat
Bravo. Janë vëndi duhur. Nuk i numërova fare, Elban. Ska gjë, mos mbetet me rak, po po e bëj kështu, gjysmë te, gjysmë andaj. Se duke folur ti, unë kam mendjen te ty. Ç'të bëj unë shkret i gjori unë? Mu, si është ajo, ne për këtë punë të kemi marrë. Jo, për të folur të kemi më kanë marrë. Jam vigjilente ke ato çfarë fleti se mos duhet të plotësoj unë diçka, prandaj. Jo, rregull është, sepse asnjë gjë nuk do them më tepër se ç'dihet tashmë për sa i përket produkteve të Konadit. Të janë konkilioni, dhe 16 minuta duhet për t'i gatuar. Po ne dilema al dente 15, akoma dhe më shumë al dente se do t'i heqim dhe t'i shplajmë, se nuk i duam që të zjedhë më tepër. Okay. Pasi unë do t'i sjell në trajtën e një sallate të mbushura. Mm-hmm. Për shembull një mezë, një gjë që mund të bëni unë në shtëpi, ose edhe një ushqim i ftohtë që mund ta marrësh me vete edhe në punë. Absolutisht po. Ai ndjekim pak recetën, ju lutem të recetën së dytë bie. Grafikën më saktë. Makarona guack të mbushura me ullin dhe djath. Jemi duke realizuar tashmë tek pjesa tjetër e programit, tek receta e dytë. Ju duhen 300 g makarona guack, një qep e vogël, një thel hudhër, një spec djegës, 3 lugë gjelbër vaj ulliri, 150 g domate qershi, 80 g ullin pa bërtham. Besomni mua mirë, është të keni pa bërtham se të thyni dhëmbët. 60 g djath i bardh, pak majdanoz, marula ose rukola varet. O, jo, që nga me plus, okej, okay, marula dhe rukola. Okej. Okay. Që quhet marul? Dhe rukola. Rukola. Krip dhe piper i zi. Dhe tani, në këto momente, ne do shkojmë tek Dori. Sepse Dori, si gjithmonë, sjell ofertën e radhës nga BCTV. Me njëherë pasi të kemi përfunduar me Dorin, Dori, kthehemi këtu për të vazhduar me këtë recetë të dytë, fantastike, nga duart e arta të zonjës jote. Faleminderit.